tani mua më ka mësuar edhe historia apo edhe jeta që kur i bën shumë naze një marrëveshje që ta vënë tavolinë fuqitë e mëdha, marrëveshja tjetër nuk është më aq e mirë. Dhe marrëveshja tjetër nuk është më aq e mirë. Nëse kujtesa ime nuk më bën tani një rreng, fëmijëve tanë të mirë, vëllezërve tanë Maqedonas, ju vu dikur në tavolinë një marrëveshje që të pranonin që emri i vendit të mos ishte i njëjti brenda me jashtë. Nuk e pranuan. Tani e kanë të njëjtin brenda dhe jashtë. Dhe është marrëveshjet e Greqisë me Bashkinë Evropiane, marrëveshje të tjera e tjera, ajo që vjen më mbrapa, mbasi ti i lodh fuqitë e mëdha duke bërë naze, është më e keqe. Tani, ne nuk i ndryshojmë dot raportin e fuqive. Ne mund t'i bëjmë elektoratit për një farë kohë magji si kur ne jemi Davidi që po lufton me Goliathin. Për nuk funksionon për i kotë gjatë. Dhe për më tepër, pastaj, Goliathi, anglo-amerikano-europian, që luftohet nga një David shqiptar, mund ta intrigoj për një farë kohë një elektorat që ndjen edhe boshllëkun në sa po mbarimit të Big Brotherit, por nuk është diçka që çon larg. Dhe më e keqja e madhe pastaj është që e dëmton aq keq vendin sa që nuk e di. Jam pa fjalë sot. Shpresoj shumë që thonë që nata sjell këshilla të mira. Shpresoj shumë që diçka të ndryshoj. Nuk jam optimist, por shpresoj shumë në mënyrë që të kemi mundësi të shfrytëzojmë këtë orë për të dalë nga ky qorsokak. Shumë faleminderit.